Jemi tek përdorimi i through, pra është një ndër fjalët që përdoret më shpesh në anglisht dhe që nuk përdoret pafajse fare nga nxënësit ose përdoret shumë shumë rrallë. E kemi marrë që tek niveli 1, diku nga fundi i nivelit 1, në disa përdorime të saj, pasi tek nxënësit njihet më tepër me përkthimin përmes, edhe sigur nuk ka përkthim të dytë. Në fakt ka një pra një përdorim shumë të gjerë në lloj-lloj kuptimesh, megjithatë ajo përmes anafigurative fjalës përmes, pra është ajo që do përdorim në shpresë pak. Bëte për le të themi një folje shoqëruar me through, tipi den e kalimit të një procedure. Për shtatë pasaj në shqip do jetë do ndryshoj nga fjalia në fjali. Keni kujdes pra tek përdorimet e through. Fillojmë të parën. U arrit marrëveshja? Did the deal go through? Nuk është të përdojt përthoj se asë një vojgje e tjetë përveç se go through. U prish marveshja, e kundur ta, did the deal fall through, në vend të go through arit, fall through u prish. Vetëm më kalot Jamesi në telefon. Just put me through to James, put me through to, pa më kalot pak telefon, më kalot pak në kontakt, nuk është e thënë që dhjetë gjithmonë në përmjet telefonit, put me through to. A i luajti shumë mirë gjithë lojes. He played very well throughout the game. Throughout është gjithë procesit. Nga ty, ose në përmjet teje, through you, pra jo from you, apo se në përmjet teje është through you, është paka shumë fjallë për fjallë, po një zëmës këtu përshumë të thoshte from you, through you. Atëherë ai ka mundësi që të flejë gjatë natës. Then he might sleep through the night. Pa, edhe mundet, might. Sleep through the night, gjatë gjithë, është në asin konkret. Nuk do doja që të përjetoja sërish atë fëmijëri. I wouldn't want, imaginare, I wouldn't want to go through, kaloj si procedurë ke marrë të dyshi thelbin. Në asin konkret është të përjetoj. Shumë i hasur dhe me përkthimin në shqip përjetoj, go through. To go through the childhood again. Për shumë, në fjallit tila, I don't want to go through that again. Nuk dua ta përjetoj më atë gjë. Pra këtu është fix në përkthimin përjetoj. Experiencia e ti u duk fare qartë. Fare qartë është në klapa. His experience showed through. Pra, showed through, në rrasë konkret është nga fillimi deri në fund të konkursit, që është marrë kjo si fjallit, pra u duk fare qartë. A i doja dalë dhe do fitoj. He'll come through and win. Pra, he'll come through, do kaloj që të gjitha pengesa, do kaloj të gjitha qëfar do hasi gjatë rrugës. Pra, kaloj procedurët është pak thelbi. And win. Jam 100% britanik, ose, se që temi e në tempë për dem, shqiptar, I'm British through and through. Pra, gjithë patriot të famshëm, mund të thonë, I'm Albanian through and through. Lexo ose meru me listën time. Go through my list. Through në rrasën këtë të thotë nga fillimi deri në fund. Kaloje që të gjitha, duke i parë që duke mos lënë asë një më njanë. Qëfar kam nga kjo anë pas murit të dhomës? What's through here? Pra, i bje murit me dorë, i bje murit, jo drasës, dhe thua, what's through here? Dhe më thënë, qëfar kam nga nga tjetër pas këti murit? Qëfar gjendet? Pra, through, në përmjetë. Për mes. Është këtej, nga kjo derë, it's through here. Pa dikujt, ju i tregoni rrugën, dhe thoni, no, no, it's through here. Jo, kaloni këtej, sepse që këtej kalohet. Fjeta top, I slept straight through. Pra, straight through, është për të shtuar teksin, po fojse dhe straight edhe through, fjeta top është për shtate në Shqipë. Gjetëm një blerës për shtëpin ton, por më pas shqitja u anullua. We found a buyer for a house. House me së, jo me zë kemi thënë, sepse me zë është strehoj folja. But then the sale fell through. Është kjo që thamë këtu fall through për shqitjen, për marveshjen, për që fallë gjëje, fall through. Këtu është në të shkuarën fell through. Gjatë gjithë javës, throughout the week. Pra, throughout që thamë është gjatë gjithë. Kemi kaluar shumë gjëra bashkë. We've been through a lot together, pra go through, është përjetoj. Kemi përjetuar shumë gjëra. Këtu është have been through, nuk është go në present simple, për është në present perfect have been. Kemi kaluar shumë vështirësi bashkë. Nuk e bëj dot, nuk e përballoj dot, I can't go through with it.